Përshëndetje, jemi në orën e kimisë për vit të dytë. Vazhdojmë me ushtrimin e detyrave nga të llogarisim pra përqendrimin e joneve hidronium, joneve hidrokside, vlerën e pH-s në tretësira acido-bazike. Pra vazhdojmë me të arriturat mësimore numër 2, ku krahasojmë vetit përbërjen dhe llojin e acideve, bazave dhe kriprave, ku do të llogarisim përqendrimin e joneve hidronium, hidroksile dhe vlerën e pH-s të tretësirave ujore në acide dhe baza. Këtë mësim do ta zhvillojmë në tabelë, duke pas parasysh se duhet të punojmë detyra. Për detyrë shtëpie, punoni pra detyrat në fletoren e punës faqja 35, po ashtu edhe në libër faqja 35. Pra vazhdojmë në tabelë me zhvillimin e detyrave. Si thamë këtë orë, pra do të ushtrojmë disa detyra në llogaritjen e pH-s të tretësirave acido-bazike, po ashtu edhe llogaritjen e përqendrimit të joneve H+ ose OH-. Shembulli i parë thotë, cila tretësirë është më e thartë? Nëse pH është e barabartë me 5, nëse përqendrimi i joneve H+ është e barabartë me 0.01 mol për decimetër kub, dhe nëse pH është e barabartë me 10. Llogarisim vlerën e pH-s për këtë dhe këtë vlerë. Pra, nëse përqendrimi i joneve H+ është i barabartë me 0.01, atëherë pH do të jetë e barabartë logaritmi negativ i përqendrimit të joneve H+ që është në këtë rast 10 në -3, dhe kjo është e barabartë me 3. Pra, rastin në B, pH është e barabartë me 3. Llogarisim pH, nëse kemi të njohur pOH, pra pH është e barabartë me pKv minus pOH, gjithsesi 14 minus 10 që e ka vlerën 4. Pra kemi 3 vlerat të pH-s. Kemi vlerën 4, kemi vlerën 3 dhe kemi vlerën 5. Kemi thënë orën e kaluar se sa më ulë që të jetë vlera pH-s, mesi është pra më acidik. Ashtu që rezultati sakt është kur përqendrimi i joneve H+ është 0.01 mol për decimetër kub, tretësira do të jetë më e thartë. Kalojmë në detyrën e dytë, e cila thotë llogaritni përqendrimin e joneve H+, nëse kemi të dhënën përqendrimin e joneve OH-. Dhe për çfarë tretësire bëhet fjalë? Bëhet fjalë për acidike apo bazike. Kemi formulën e produktit jonik të ujit, që është H+ her OH-. Këtu OH- e kemi të dhënën 2 herë 10 në -16, atëherë kemi H+ është e barabartë me produkti jonik i ujit, thypër përqendrimi i joneve OH-, gjithsesi 1 herë 10 - 14 mol në katror thypër decimetër në të gjashtën, thypër 2 herë 10 në -6 mol thypër decimetër në kub. Thjeshtojmë mol dhe decimetër gjashtën me mol dhe decimetër kub. 1 pjesë me 2 është e barabartë me 0.5, 10 në -14 thypër 10 në -6 është e barabartë me 10 në -8. Pra, përqendrimi i joneve mol për decimetër kub. Pra, përqendrimi i joneve të hidrogjenit është më i vogël se sa 10 në -7, atëherë bëhet fjalë për mesin bazik. Vazhdojmë me detyrën e tretë, llogaritni pH-n dhe pOH-n e tretësirës së acidit nitrik, nëse përqendrimi i këtij acidi është 0.15 mol për decimetër kub dhe alfa pra është e barabartë me 1, merret se përqendrimi i joneve të hidrogjenit është i barabartë me përqendrimin e vet acidit. Shkruajmë pra shpërbashkimin e acidit nitrik në ujë, i cili jep jonet e hidrogjenit ose jonet hidronium në tretësirë ujore dhe jonet NO3-. Përqendrimi i këtij acidi pra është i barabartë me 0.015 mol për decimetër kub
ose 1.5 herë 10 në minus 2 mol për decimetër kub. Pasi që përqëndrimi ioneve të H+, nëse llogaritet me formulën e përqëndrimit të ioneve që është pra përqëndrimi vetë acidit, herë alfa, herë numri i ioneve. Përqëndrimi i acidit është 1.5 herë 10 në minus 2. Alfa ka vlerën 1, ndërsa numri i ioneve shohim se është vlerën 1. Pra, përqëndrimi i ioneve të hidrogenit është i barabartë me përqëndrimin e vetë acidit 1.5 herë 10 në minus 2. pH, siç thame, është e barabartë me logaritmin negativ të përqëndrimit të ioneve të hidrogenit. Atëherë, kjo është e barabartë me logaritmin negativ të vlerës 1.5 herë 10 në minus 2 mol për decimetër kub. Logaritmi i numrit 10 në minus 2 është i barabartë me minus 2, shumëzuar me këtë minus fitojmë 2. Pra pH është i barabartë me 2 minus logaritmi i numrit 1.5, që e gjejmë pra në kalkulator. Logaritmi i numrit 1.5 është i barabartë me 0.18. Pra 2 minus 0.18, që është e barabartë me 1.72, më falni. 82. Pra, bëhet fjalë për vlerën e pH-s që është 1.82, vërtetome edhe njëherë, minus 0.18. Ashtu pra, bëhet fjalë për mes acidik, ndërsa pH llogaritet sipas formulës pKv minus pH gjithësisht 14 minus 1.82, që është e barabartë me 12.18. Ta vërtetojmë edhe një herë. Pra 14 minus 1.82 12.18. Vazhdojmë detyrën numër 4, e cila thotë se sa ione të hidrogenit, ione hidrogen dhe ione hidroksid, gjinden në një vellim për 100 cm3 nëse pH e tretësirës është e barabartë me 11. Pra, duhet të gjejmë numrin e ioneve të hidrogenit, numrin e ioneve hidroksile, kemi të dhënën vëllimin dhe pH-n e tretësirës. Vëllimin e shprehim në decimetër kub, duke pjesëtuar me 1000, ndërsa përqëndrimin e ioneve H+ i llogarisim prej formulës pra të pH-s, që është pra 10 në minus 11 mol për decimetër kub. E kemi dhënën përqëndrimin, po ashtu kemi dhënën edhe vëllimin, dhe prej këtu llogarisim sasinë e këtyre ioneve, pra ioneve, konkretisht ioneve H+, që e llogarisim me formulën C herë V. Përqëndrimi i ioneve pra thame është 10 në minus 11 mol për decimetër kub. Vëllimi është 0.1 decimetër kub, që mund të shënohet edhe 10 në minus 1 decimetër kub. Shumëzojmë këta dy numra dhe anullojmë decimetrin me decimetër kub dhe fitojmë sasinë e ioneve të hidrogenit, që është 10 në minus 12 mol. Atëherë, me formulën sipas numrit të Avogadros, llogarisim numrin e ioneve të hidrogenit duke ditur sasinë e tyre. Pra, formula është sasia herë numri Avogadros. Sasia e ioneve të H+ është 10 në minus 12, shumëzojmë me numrin e Avogadros dhe fitojmë se numri i ioneve të hidrogenit është 6 herë 10 në 11, pra kur shumëzojmë këta dy numra. Nëse për numri i ioneve H+ do të jetë ka qenë 10 në minus 12, atëherë numri i ioneve OH- do të jetë 10 në minus 2. Pse? Sepse prej 10 në minus 14 pjestojmë 10 në minus 12, fitojmë vlerën 10 në minus 2.
Dhe llogarisim numrin e joneve të hidrogenit sipas formulës sasia her numri Avogadros, ku 10 minus 2 her 6 her 10 në minus 23 na japin vlerën 6 her 10 në 23. Kjo ishte tëra sa i përket disa ushtrimeve për llogaritjen e përqendrimit të joneve H+ OH- dhe pH-s. Ushtroni detyrat në faqen 35 në libër, po ashtu në faqen 35 në pletoret të punës. Mirupafshim.